Gjukata apelit ka rëzuar kërkesën e prokurorisë të posaqme për përja e gjyqtare si Lirjana Oldashi në gjukimin e ishkru e ministrit Sali Berisha dhe dhëndrit të tia Marber Maltezi. Spak kërkoj i largimin e gjyqtares nga procesi më argumentin se ka konflikt interesi. Rezulton se gjyqtarja ka blerë shtëpi në kompleksin për të cilin akuzohet Maltezi dhe Berisha. Ndërko posot, apeli i gjukatës e posaqme vendosi të mos ndryshoj masën e siguris dhe tyrim paracitje për Berishën, Gjithashtu, la në fuqi vendimin për sekuestrimin e 25 pasurive të jamarë bërë Maltezit.